Drejtori ekzekutiv i Biroz për kërkime sociale Zoran Gavrilovic tha sot se opozita duhet të reagojnë nga fakti që presidenti serb Aleksandar Vučić po udhëheqë fushatën e partisë nga ajo opozitë. Madje i ka sugjeruar opozitën që t'i drejtohet agjencisë kundër korrupsionit. Gavrilovic i tha gazetës Dana se në këtë mënyrë Vučić po kap si parlamentin aktual ashtu edhe atë të ardhshëm, duke marrë me qira vlerësimet e tij në mënyrë që Partia Progresive Serbe të marrë sa më shumë vota. A i beson se pa Vučićin, i cili është kryetari i Partisë Progresive Serbe deri në maj, ndikimi i deputetëve madje edhe ndikimi i asaj partie do të ishte dukshëm me ulët. Për ta kthyer deputetët i qëndrojnë besnik dhe tolerojnë sjelljen e tij antikushtetuese, e cila është shumë e rëndësishme për të. Për ta ndalur këtë duhet të veprojë agjencia për luftën kundër korrupsionit. Kjo është një marrëdhënie që shkelin 40 të ligjit për parandalimin e korrupsionit dhe ne duhet ta insistojmë në këtë, tha ai. Gazeta Dana shkruan se gjatë javës së kaluar Vučić ka hapur segmente të autostradave, ka pajisur spitalet, ka lansuar sistem me gjeni dhe se 6 ditët e fundit ka qenë mysafir në 4 televizione me frekuencë kombëtare.